e njohur ndërkombëtarisht si dita të dashuruarve, Shën Valentini nuk është një festë që kalon pa u vënë re. Për bizneset, sidomos ato që tregtojnë lule, kjo është një nga ditët më të ngarkuara me punë të vitit. Madje kërkesat nisin që 24 orë përpara, në mënyrë që më 14 shkurt, porosit si ta ketë gati dhuratën për njeriu në zemrës. Dashuria duket se ka lulëzuar në durës, pasi siç konstatohet nga bizneset, porosit janë të shumta. Por sa janë të predispozuar dursakët të shpenzojnë për dashurin, kur çmimet e luleve kanë pësuar rritje. Dita ka qenë shumë e mirë, kemi pas goxha porosi për ditën e sotme. Normalisht është i preferuar trëndafili kuq ose blu me ngjyra të tjera. Sot i kemi pas porosi deri në 150 një bushet. Kakut. Pra 150.000 të vjetra. Dhe arushat janë një nga produkte që në ditën e Shën Valentinit ecin shumë dhe në përgjithësi dolë që buqetën e kombinojnë me një arush dhe i marrin të dyja. Ngjyra që dominon në dyqanet e luleve është e kuqja, pasi ajo simbolizon dashurinë. Por trendi i ri këtij viti janë trëndafilat në ngjyrë të zezë apo blu, të destinuar më shumë për meshkujt. Dashuria duket se ndihet tek të gjitha moshat, madje vajzat e gratë kanë nisur të surprizojnë partnerët apo bashortët e tyre. Moshat janë të ndryshme, nuk ka të thotë, vazhdojnë që nga 18 vjeçaret mund të them edhe më poshtë dhe kemi raste që kemi dhe një zotëri 60-70 vjeç që vjen sërish dhe blen lule për gruan e tij. Në ditën e sotshme 90% janë meshkuj, po që femrat kanë një tepër në mas, duke bler dhe preferojnë më tepër trëndafilin blu, të ziun ose këto ngjyrat që janë pak më pikante për t'ia dhuruar të dashurit të tyre. Për ata që nuk duan të shpenzojnë shumë, një tuf mimoza apo një trëndafili kuq, mbetet gjithë një zgjedhja kryesore që nuk të lë në baltë.